Perandori Justinian I. Justiniani, ose Flavius Petrus Sabbatius Justinianus, ishte padyshim sundimtari më I rëndësishëm I perandorisë romake lindore. I konsideruar nga disa studiues për të qenë perandori I fundit I madh romak dhe perandori I par I madh bizantin, Justiniani luftoi për të rimarë territorin romak dhe la një ndikim të qëndrueshëm mbi arkitekturën dhe ligjin. Marrëdhënia e tij me gruan e tij, Empress Theodora, do të luante një rol të rëndësishëm gjatë mbretërimit të tij. Vitet e hershme të Justinianit. Justiniani, emri I të cilit ishte Petrus Sabbatius, lindi në vitin 483-es deri te fshataret në krahinën romake të Ilirisë. Ai mund të ketë qenë ende në adoleshencë kur erdhi në Konstantinopoj. Atje, në sponsorizimin e vëllait të nënës së tij, Justin, Petrus fitoi një arsimim superior. Sidoqoftë, fals fondit të tij latine, ai me sa duket gjithnjë fliste greqisht me një theks të dukshëm. Në këtë kohë, Justin ishte një komandant ushtarak shumë I renditur dhe Petrus ishte nipi I tij I preferuar. Njeriu më I ri u ngjit në shkallë sociale me një dorë nga të moshuarit dhe ai mbajti disa zyra të rëndësishme. Me kalimin e kohës, Justin pa fëmijë I miratoi zyrtarisht Petrus, I cili mori emrin Justinianus në nder të tij. Në vitin 518, Justin u bë perandor. 3 vjet më vonë, Justiniani u bë konsul. Ad. Justinian dhe Theodora. Pak para vitit 523, Justiniani u takua me aktoren Theodora. Në qoftë se duhet të besohet historia sekrete nga Procopius, Theodora ishte një kortesan, si dhe një aktore, dhe shfaqjet e saj publike kufizohen në pornografi. Më vonë autorët e mbrojtën Theodora duke pretenduar se ajo kishte pësuar një zgjim religjios dhe se ajo gjeti punë të zakonshme si një fije leshi për të mbështetur veten me ndershmëri. Askush nuk e di saktësisht se si Justinian takoi Theodora, por ai duket se ka rënë të vështirë për të. Ajo nuk ishte vetëm e bukur, ajo ishte e zellshme dhe aftë të apelonte tek Justiniani në një nivel intelektual. Ajo ishte gjithashtu e njohur për interesin e saj të pasionuar në religjion, ajo ishte bërë një monofysite dhe Justinian mund të ketë marrë një mas të tolerancës nga gjendja e saj. Ata gjithashtu ndan fillimet e përulura dhe ishin disi larg fisnikërisë bizantine. Justiniani e bëri Theodora një patrik dhe në vitin 525, në të njëjtin vit që ai mori titullin e Cezarit, ai e bëri gruan e tij. Gjatë gjithë jetës së tij, Justiniani do të mbështetej te Theodora për mbështetje, frymëzim dhe udhëzim. Ngritja në purple. Justiniani I detyroi shumë xhaxhajt të tij, por Justin u pagua mirë nga nipi I tij. Ai kishte bërë rrugën e tij për në fron me aftësitë e veta dhe ai kishte qeverisur përmes forcës së tij, por përmes shumicës së mbretërimit të tij, Justin gëzonte këshillën dhe besnikërinë e Justinian. Kjo ishte veçanërisht e vërtet kur mbretërimi I perandorit tërhoqi vëmendjen. Në prill të vitit 527, Justiniani u kurorëzua bashkë perandor. Në këtë kohë, Theodora u kurorëzua Augusta. Të dy burrat do të ndajnë titullin vetëm 4 muaj para se Justin të vdiste në gusht të të njëjtit vit. Perandori Justinian. Justiniani ishte një idealist dhe një njeri me ambicie të madhe. A I besonte se a I mund të rivendoste perandorin në lavdin e ti të më parshme, si në aspektin e teritorit që përfshin të ashtu edhe në arritjet e bëra në sundimin e saj. A I donte të reformonte qeverin, e cila kishte vuajtur prej kosh nga korupcioni dhe qartësoj sistemin ligjor, I cili ishte I rënd me shekuj të legislacionit kontradiktor dhe ligjeve të vjetra. A I kishte shqetsim të madhë për drejtsin fetare dhe donte që fundit I persekuton të heretikët dhe të krishterët ortodoks. Edhe Justiniani duket se ka pasur një dëshirë të sinqert për të përmirësuar shumë qytetarë të perandoris. Kur filloi mbretëria e ti si perandori I vetëm, Justiniani kishte shumë çështje të ndryshme për të marrë me të gjitha në hapsiren e disa viteve. Mbretërimi I hershëm I Justinianit. Një nga gjërat e para që Justiniani mori për sipër ishte një riorganizim I ligjit romak, tani Bizantin. A I caktoj një komision për të filluar librin e parë të asaj që do të ishte një kod ligjor jash zakonisht I gjerë dhe I plohë. Ajo do të njëjë si kodet Justinianus, kodi Justinian.
edhe pse kodi do të përmbante ligje të reja, ishte kryesisht një përmbledhje dhe sqarim i shekujve të ligjit ekzistues dhe do të bëhej një nga burimet më me ndikim në historinë ligjore perëndimore. Justiniani pastaj u nis për të vendosur reforma qeveritare. Zyrtarët që ai emëroi ishin në kohë shumë entuziaste në çrënjosjen e korrupsionit të gjatë dhe objektivat e lidhura mirë me reformën e tyre nuk shkuan lehtësisht. Tërheqjet filluan të shpërthejnë duke kulminuar në revolta më të famshme të nikës të 532. Por fal për pjekjeve të generalit të aftë të Justinianit, Belisarius, trazira më në fund u hodh poshtë dhe fal mbështetjes së perandoresha Theodora. Justiniani tregoi llojin e shtyllës që ndihmoi në forcimin e reputacionit të tij si një udhëheqës i guximshëm. Megjithse ai nuk mund të jetë dashur, ai u respektua. Pas revoltës, Justiniani mori rastin për të kryer një projekt masiv ndërtimi që do të shtonte prestigjin e tij dhe do ta bënte Konstantinopolin një qytet mbreslënës për shekuj që do të vinin. Kjo përfshinte rindërtimin e katedrales së mrekullueshme, Hagia Sophia. Programi i ndërtimit nuk u kufizua vetëm në kryeqytet, por u zgjerua në të gjithë perandorinë dhe përfshinte ndërtimin e ujësjellësve dhe urave, jetimoreve dhe hostele, manastireve dhe kishave, dhe përfshiu restaurimin e të gjithë qyteteve të shkatëruara nga tërmetet, një fatkeqësi e përhapur gjithnjë e më shpesh. Në vitin 542, perandoria u godit nga një epidemi shkatëruese që më vonë do të njihej si plaga e Justinianit ose plaga e shekullit të 6. Si pas procopiusit, vetë perandori ju nënshtrua së mundjes, por fatmirësisht a ju shërua. Politika e jashtme e Justinian. Kur filloi mbretërimi i tij, trupat e Justinianit po luftonin forcat persiane përgjat Eufratit. Edhe pse suksesi i konsiderueshëm i generalve të tij, Belisari në veçanti, do t'i lejonte Bizantinët të lidhnin marrëveshje të barabarta dhe paqësore, lufta me persët do të shpërthente vazhdimisht përmes shumicës së mbretërimit të Justinianit. Në vitin 533, keqtrajtimi i përhershëm i katolikëve nga ana e Arian Vandals në Afrikë erdhi në një kohë shqetësuese kur mbreti katolik i Vandals, Hilderit, u hodh në burg nga kushëriri i tij Arian, i cili mori fronin e tij. Kjo i dha Justinian një justifikim për të sulmuar mbretërinë Vandal në Afrikën e Veriut dhe përsëri Belisari i tij i përgjithshëm i shërbeu mirë. Kur Bizantinët kalonin me ta, Vandalët nuk përbënin një kërcënim serios dhe Afrika e Veriut u bë pjesë e perandorisë bizantine. Ishte pikpamja e Justinianit se perandoria perëndimore kishte humbur nëpërmjet pandjeshmërisë dhe ai besonte se ishte detyra e tij për të rimarrë territorin në Itali, veçanërisht në Rom, si dhe toka të tjera që dikur kishin qenë pjesë e perandorisë romake. Fushata italiane zgjati shumë më shumë se një dekadë dhe fal Belisarit dhe Narses, gadishulli përfundimisht u vunë nën kontroll bizantine, por me një kosto të tmerrshme. Pjesa më e madhe e Italisë u shkatërua nga luftërat dhe pak vite pas vdekjes së Justinianit, pushtimi i Lombardëve ishte në gjendje të kapte pjesë të mëdha të gadishullit italian. Forcat e Justinianit ishin shumë më pak të suksesshme në Ballkan. Atje, bandat e barbarëve vazhdimisht bastisnin territorin bizantine dhe ndonë se her pas here u zmbrapsën nga trupat perandorake, në fund të fundit, slavët dhe bulgarët pushtuan dhe u vendosën brenda kufive të perandorisë romake lindore. Justiniani dhe Kisha. Perandorët e Romës lindore zakonisht morën një interes të drejtë për drejtë për çështjet kishtare dhe shpesh luanin një rol të rëndësishëm në drejtimin e Kishës. Justiniani pa përgjegjësitë e tij si perandor në këtë drejtim. Ai ndaloi paganët dhe heretikët nga mësimi dhe ai e mbylli akademinë e famshme për paganimin dhe jo, siç ishte akuzuar shpesh, si një akt kundër mësimit klasik dhe filozofisë. Megjithse vetë mbështetës i vetë ortodoksisë, Justiniani njohu se pjesa më e madhe e Egjiptit dhe Sirisë ndiqnin formën monofysite të krishterimit, e cila ishte quajtur një herezi. Mbështetja Theodora e monofysites pa dyshim ndikuar atë, të paktën pjesërisht, në përpjekje për të arritur një kompromis. Përpjekjet e tij nuk shkuan mirë. Ai u përpoq të detyronte peshkopët perëndimor të punonin me monofysites dhe madje mbante Papa Vigilius në Konstantinopoj për një farë kohë. Rezultati ishte një pushim me papatin që zgjati deri në vitin 610 të es. Vitet e mëvonshme të Justinian.
Pas vdekjes së Theodorës në vitin 528, Justiniani tregoi një rënje të dukshme të aktivitetit dhe dukej se u tërhoq nga çështjet publike. Ai u bë thellësisht i shqetësuar me çështjet teologjike dhe në një moment madje shkoi aq larg sa të merrte një qëndrim heretik, duke nxjerrë në vitin 564 një dekret që deklaronte se trupi fizik i Krishtit ishte i pakorruptueshëm dhe se vetëm dukej sikur vuante. Kjo takua menjëherë me protesta dhe refuzime për të ndjekur dekretin, por çështja u zgjidh kur Justiniani vdiq papritur në natën e 14-15 nëntorit 565. Justiniani u pasua nga nipi i tij, Justin II. Trashëgimia e Justinian. Për gati 40 vjet, Justiniani u dhoqi një qytetërim dinamik përmes disa prej kohëve më të turbulta. Edhe pse pjesa më e madhe e territorit të fituar gjatë mbretërimit të tij humbi pas vdekjes së tij, infrastruktura që ai arriti të krijonte nëpërmjet programit të tij të ndërtimit do të mbetet. Dhe ndërsa përpjekjet e zgjerimit të tij të huaj dhe projekti i tij i brendshëm i ndërtimit do ta linin Perandorin në vështirësi financiare, pasuesi i tij do të përmirësonte këtë pa shumë telashe. Riorganizimi i sistemit të administratës së Justinian do të zgjaste pak kohë dhe kontributi i tij në historinë ligjore do të ishte edhe më i gjerë. Pas vdekjes së tij dhe pas vdekjes së shkrimtarit Procopius, një burim shumë i respektuar për historinë bizantine, u botua një ekspozitë skandaloze e njohur për ne si historia sekrete. Detajimi i një gjykate perandorake të mbushur me korrupsion dhe shthurje, puna që shumica e dietarëve besonin se ishte shkruar me të vërtetë nga Procopius, siç thuhet, sulmon Justinianin dhe Theodoren si të pangopur, të hutuar dhe të paskrupull. Ndërsa autorësia e Procopius është pranuar nga shumica e studiuesve, përmbajtja e historisë sekrete mbetet e diskutueshme, dhe gjatë shekujve, ndërkohë që e quajti reputacionin e Theodorës mjaft keq. Ajo ka dështuar kryesisht për të ulur shtatzënin e perandorit Justinian. Ai mbetet një nga perandorët më mbreslënës dhe më të rëndësishëm në historinë bizantine.